Më shumë se 123 milion euro ja ka dhënë Kosova Serbisë në këmbim të mallrave në 5 mujorin e parë të këtij viti. Por të paktën tash për tash, mallra serbe nuk do hyjnë brenda Kosovës. Ato ndaluan me njëherë pas ngjarjeve të sëmërkurës, ku Serbia kidnapoi 3 zyrtar policor të Kosovës. Por vendimet politike që ekspertët e fushës së ekonomisë i quajnë euforike, thonë se nuk i bëjnë mirë ekonomisë së vendit. Problemi më madh që gjitha këto analiza për blokada dhe për bariera analizojnë shumë më tepër nga dimensioni politik sesa nga, do të thotë, substanca ekonomike apo indikatorët ekonomik. Në të kaluarën shumë më tepër ka pas jeshi dhe dekor politik sesa efekt ekonomik. Prandaj në këtë drejtim nuk duhet të përsëriten në gabimet e të kaluarës, duhet analizë mirëfillt dhe në fund të fundit nuk duhet gjithmonë ekonomia ta paguajë kostën e dështimit të dialogut politik. Sipas Gërxhaliut, ka brende të shumta evropiane që prodhohen në Serbi dhe Kosova nuk e ka luksin që të bëjë luftë ekonomike edhe me bashkësinë ndërkombëtare, derisa shton se një pjesë e mallrave u nevojiten edhe prodhuesve vendor. Gjithmonë duhet ta kemi parasysh çka kuptohet në Kosovë me mall të Serbisë. Dhe në këtë drejtim vetë fakti që kemi më shumë se 300 brende evropiane të cilat prodhohen në Serbi, a ka nevojë Kosova edhe për një front ekonomik me bashkësinë ndërkombëtare? Në anën tjetër, pjesa dërmuese e importeve nuk janë vetëm prodhime finale, por edhe janë lëndë e parë. A do dëmtohet, do thotë, sektori privat dhe prodhues dhe atë kosto ta paguajë dhe ta bartë qytetari i Kosovës? Megjithatë, për klubin e prodhuesve të Kosovës, ndalimi i mallrave serbe nuk përbën ndonjë problem të madh. Shikon, na kemi pas një taksë 100% ndaj Serbisë që ka zgjat më shumë se një vit. Edhe as nuk ka pas ngritje çmimeve, as nuk ka pas dështim të prodhimit, as nuk ka pas krizë të mungesës produkteve, kështu që unë besoj që prapë se prapë pa vështirësi mundem me kalu. Rreziku sipas ekspertëve tashmë do të jetë tek ekonomia kriminalizuar pasi rrugët legale për kontraband zorrë që mund të mbyllen.